Pas truezës e dialogu të nivelit të lartë, Shqipri, BE, opozita dhe shumica dhe të shohin sërish njëri tjetrin të ullur bashk, këtë radh për reformën në drejtësi. Për demokratët, formati i thirur nga kreu i shtetit është i duhuri, pasi respekton parimet e bashkimit europian. Gjithë përfshirëse, konsensuale, por duhet që të jetë në udhëheqjen e ekspertëve ndërkombëtar të bashkimit europian. Duhet garantoj pra rrugën europiane, mos ecim në korsinë e emergjencës, siç është kryeministri, që thotë, korsi emergjence për reformën administrative, korsi emergjence për drejtësinë. Më duhet i bëj sot, duhet i botoj sot natën, ty në fuqi, ti shkarkoj sot, ti vendos njerëzit e mi sot. Reforma duhet të jetë gjatë dhe jo vetëm për një mandat qeverisës, thonë demokratët, por pjesëmarrja e opozitës në truezën për drejtësinë nuk nënkupton në rikthim në jetën parlamentare. Ne gjykojmë që reforma në drejtësi duhet të bëhet në trueza publike me gjithë përfshirje. Nëse reforma do të bëhet në parlament, siç u keq nis nga qeveria me paketën personale të drejtësisë, ajo percipiton as më shumë dhe as më pak, por vetëm në zvendësimin e disa njerëzve për të kapur sistemin e drejtësisë. Më 6 tetor, opozita do të shkojë në truezën e drejtësisë me propozime konkrete, ndërkohë dy pikat kyçe ku do të ndalë argumentet e saj janë drejtësia e pavarur nga politika dhe e pa korruptuar.